para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Pas bërjes publike të lidhjes së era Istrefit me futbollistin e Napolit Rrahmanin, era Istrefi ka publikuar fotografi nga pushimet. Dyshja duke se kalen shumë një në kratë një I tjetrit, gjersa së fundmi kanë qenë dhe me pushime së bashku, nga ku kanë darë foto pa fund. Këngëtarja e super hitit Bonbon, ishte ajo e cilja ndau mendiksit e saj në Instagram disa fotografi nga pushimet luksoze me të dashurin e saj. Me sa duket, gjërat përshkojnë mjaft mirë për çiftin.